Zotëri Rafis, kemi një deklarat nga gazetari Milaim Zeka. Ai ka bërë disa parashikime lidhur me punën e Tribunalit të Hagës që janë realizuar. Parashikimi i tij i fundit që bëri për gazetën Lajm ishte se edhe një funksionar nga Maqedonia, një ish pjestari UÇK-s, do të thirret në Hagë. Spekulimet në njëherë janë paraqitur se këtë do tjetë kryetari BDI Salih Ahmeti. Ju si ish pjestari UÇK-s, si funksionari BDI-s, mendoni se zëtri Ahmeti do të ftohet edhe njëherë nga Tribunali e Hagës, tash si dishuar? Po, në mësë pari dhe them se ne shqiptartë, duke unë isprejme, jemi të zgënjirë me të drejtën ndërkombëtare, pasi që ne kemi besu, vazhdojmë besojmë se në këtë botë ka institucione që ndajnë drejtsinë. Ne kemi besu, them edhe Parlamenti Kosovës, i cili e ka votu gjykatën speciale, apo këtë Hagës, them, ka besu se me të vërtet ka nevoj gjitha shpekulimet që kanë qarkullu në Kosovë për luftën e UÇK-s edhe kështu më radhë, që të pastrohet ajë ambient politik, se ka vrase me motive politike edhe kështu më radhë. E them këtë përshkak se unë jam i zgënjim nga kjo gjykatë, duke unis nga prokurori që murë vendim të ndërpret takimin ish kryetarit të Kosovës, Hashim Thaçi, i cili ishte në rrugë për në Washington, u detiruat kthehet prej Vjene këndej, pasi që atëherë u shpalla ja këta kus, ishte një këta kus skandaloze për mund të thoja politike, me motive politike, dhe shumë e përgjithshme që të akuzosh një president për apo disa persona që unë u folja në ti, ish kupollën në UÇK-s për krime lufte dhe kështu më radhë. Se kjo gjykat e Hagës është politike, duhet niset prej raportit dikmarti, që kur gjas ka pat vërtet. Dhe unë përsëri do të kthejmë të kuvendi Kosovës, të presidenti i atërshëm, Hashim Thaçi, apo kryeministri i atërshëm, që kanë insistu të formohet apo të votohet kjo gjykat, duke besu në drejtësi. Por kjo gjykat, në disa raste, u të regu se merë vendime politike jo të ndaje të drejten. Edhe qdo fmin Kosovë, edhe të ne shqiptartë, por edhe në Balkan dhe në botë, din se UÇK-ja nuk ka bërë krime lufte, UÇK-ja bërë një luftë pasër, qlirohet nga okupatoria, apo nga regjimi Miloševićit edhe kështu më radhë. Dhe nëse ka pande një masakrë, nga UÇK-ja duhet, ajo të thuhet se ka pas masakrë, nuk ka pa. Thjesht lufta e UÇK-s në Kosovë ka qenë luftë çlirimtare. Që t'i kthejmë edhe këtu në Maqedoni, ne bëm luftë pastër. Kishmi përfaqësuesin politik, kishmi komandantin cilët komandoshin me uniformën e UÇK-s edhe kështu më radhë, me ne komandantët e brigadave dhe gjithë strukturët tjera të UÇK-s, dhe nuk ka vend, do të thoja, që kjo gjykatë e Hagës të merret edhe me ne luftartë e shqiptarë të Republikës Maqedonisë që kemi marrë pjesë në luftë në Kosovë. Përsëri e them, ka qenë luftë çlirimtare, a mundet dika prej nesh të thirin, gjithsesi se duke pase ka kanë thirë në Hagë dhe si trajtohet shembull kryetari i shtetit apo ish kryeministri, kryetari i subjektit politik Kadri Veseli, Recep Selimi edhe Jakup Krasniqi, Gucati, Haradina edhe kështu më radhë, që realisht padrejtësisht janë të umarë, janë të umbajt atje, a mund dikush të thirë dhe të mbahet në Hagë gjithsesi se kjo gjykatë, them që ma pak miret me drejtësia, meret me politikë, se cilin prej nesh mund të thirë. Dhe
Po, mund nuk do të më habit të ajo, për shkak se them edhe njerë, unë personalisht jam i zhgënjim nga hapat që i ka marrë kjo gjykatë në këtë drejtim, për shkak se atje nuk është tu mbrojt drejtësia, por thjesht është duke u bë politikë. Kjo shihet edhe me procesin gjithësor që është që përgatitet, se realisht kjo gjykatë, këto seanca që i ma, o dashtë i përgatitet ma herët, para se të bëhen arrestimet. Ajo, në basi janë arrestu, të kërkuen fakte dhe njerëzit, apo kryetari shtetit dhe kolekt e ti të luftës, të mbahen padrejtësisht në Hagë.